Përshëndetje miq nga Shingjini, ku ne përfunduam restorantin ton të ri. Dhe ne restorantin ton të ri ja kemi dedikuar kësaj zojushës që është bërë kaq dashamirëse dhe ka ndihmuar rreth 500 mijë shqiptarë për të marrë pensionet, një gjë që ne kur nuk e kemi ëndruar që mund vinte ajo ditë. Më ndiqni pak miqtë e mi. Ne kemi realizuar një ekspozit ku kemi përmbledhur gjithë jetën e kësaj sinjorine të mrekullueshme që ky vend nuk ka për të haru kur, mos i haroni fjalët e mia. Dhe po ta shihni, është përmbledhur e gjithë jeta e saj në pikturë nga një mjeshtër i jashtëzakonshëm që është duke punuar duke i vënë pikturat, të cilin un do t'ju prezantoj. Ridoni në njëftin që gjithë se kush është dhe çka kryeveprash ka bërë me durët, me shpirtin, me menin e vetë. Por, afro, po se si mundet ky burr të bëj këto karaktere këtu? Brënda këtyne kuadrove janë 8 jetë, dhe brënda gjithsaj sale janë bi 100 jetë. Të lutem, thuj i fjalë miqve të mi. Ja, në fakt, do të kemi parasysh që jeta të provokon të bësh të mira për dhe gabime. Një italisht folës ka bërë një gabim që ka emigruar në Greqi. Dhe në rast se do kësha emigruar në Itali, apo do bashkëpunoje me energji pozitive, sot do kisha pension. Ndërkohë që gjitha do pensionet atje Greqina ka numër. Kështu që kjo zonjë e madhe për jetë vërtetës me gjithë to karaktere të deshifrushme dhe shpesh mistike, sot ndodhet në këtë investim të jashtë zakonshëm në Shingjin. Që shifni gjithë karaktere dhe saj, tjetë saj, si ka kaluar jetë e saj, në qa gjendje është emocionale, se si ajo e shpreh emocionin e saj, e shpreh para njerëzve, e shpreh para publikut, para politikës, dhe nuk i vjen keq, nuk është një politikane që ka mask, po është një politikane që ndron në çdo situatë, që e shpreh atë që ndjen për mrena. Dhe po të shikoni, prandaj është një njerëz krejt ndryshe që i ka ardhur Italisë. Është një njerëz me jetë. Dhe ku i gjen këta politikanë që të kenë këtë jetë? Shikoni miqtë e mi, shikoni jetën e saj. Ajo nuk e mshehë emocionin e saj. Dhe prandaj kjo grua, kjo sinjorina, është një femër kaq e madhe që i ka ardhur Italisë, por i ka ardhur në të njëjtën kohë të gjithë Evropës për të ndryshuar sistemin e politikës, sistemin e maskës. Shikojni njërë, shikojni se sa njërzore është. Shikojni që kjo njëri shprej atë që ne që gjithë shprejmë dhe ndjejmë për ditë një jetën tonë përdiqme. Dhe kjo është ndryshimi miqë. Dhe në respekt saj grujet madhe dhe të miqësis, ajo po bëhet një avukate për të mbrojt Shqiprin dhe për të luftuar që ne të kalojmë në përmjet Italisë rruga jonë për të hyrë në komunitetin Europian. Ne kësa njëriu i kemi borç për t'i bërë një ekspozit kaq të vogël në Shingjinin tonë, që me datë 20 vinë të parët njërës ma të investim që ka bërë shteti italian në teritorin shqiptar, ku ne sa do pak jemi munduar që të lehtësojmë një problem shumë të madhë në Itali, sepse duhet dhe ne të shprejmë mirënjohjen tonë për këtë femër të madhe, për këtë politikanë të madhe që po bën kaq shumë për Shqipërinë. Tashti unë pa futi qik mish, dhe nuk mund të rritë dot. Miqtë e mi, 510 turku nuk kalon as i gjurëm, unë nuk di ta gjej. Më mrapa, kalo një në pal, kalo tjetra pal. Unë du të më thoni, me përjashtim të bulevardit Tiranës, të ministrive, të universiteteve, të bibliotekave, të shkodrës time, qa gjurëm është të tjera kanë lënë me dhjetra pushtus të këti veni për shekuj e shekuj me radhë. Kështu që falemnerit e sa Italie, pavarësisht në qa situata shka qenë, që gjithmonë ka këthyër kokën nga kjo Shqipëria e vogël dhe të njëjtën gjë bën dhe sot. Falenderoj shumë që ke zbërthy këtë njerit të madhë, këtë sinjorin të madhe, që për Zotin unë, pavarësisht se kam gjitha dha fmi, në qofë se kjo mund të përqete, unë me thonë drejten, do të bëjë një mëkat të fundit. Dhe ky lokal do të quhet Trattoria Meloni. Na ndiqni dhe na vizitoni. Respekt.